Policia e shtetit ka zbarkuar në rrethin e Fierit dhe të Shkodrës në një mega operacion kundër kultivimit të kanabisit. Pavarësisht se bëri bujë të madhe në media, ku 80 efektiv të forcave të ndryshme policore zbarkuan në territorin e Divjakës për të kontrolluar magazina dhe banesa të braktisura, ky operacion nuk rezultoi i suksesshëm. Sipas njoftimit të policisë, 12 grupet e kontrollit të ngritura në Divjak kanë ushtruar kontrole në 264 sera, minisera, banesa të braktisura, magazina të ndryshme dhe ambiente të hapura, por nuk mundën të zbulonin asnjë rrënjë kanabisi të kultivuar. Nga ana tjetër, mëngjesin e së premtes, dy persona janë shpallur në kërkim nga policia e Shkodrës, pas operacioneve të zhvilluara për kultivimin e kanabisit. Halil Zenelaj, 55 vjeç, banues në fshatin Oblik, si dhe Rozart Pietri, 38 vjeç, banues në fshatin Pulaj Plazh, Velipoj, u shpall në kërkim pasi dyshohet se kanë kultivuar kanabis në fshatin Obot. Dy shtetasit e sipër përmendur për shkak të terrenit të pyllëzuar kanë mundur të largohen nga vendet ku kultivonin bimët narkotike, duke i shpëtuar kështu prangosjes nga forcat blu. Dronët e përdorur nga policia pikasën lëndën narkotike në mes të zonës së pyllëzuar, e cila më pas u asgjësua nga policia me anë të djegjes. Materialet ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Shkodër për veprime të mëtejshme, ndërkohë që nga ana e bluve të Shkodrës po punohet për të gjetur dhe të tjerë persona që mund të jenë të përfshirë.